Kandidatja e Parti Socialiste për bashkin Shkodër Majlinda Angoni ka reaguar për herë të par pas humbjes në e 6 marsit në përmjet një postimi në Facebook Angoni Shkruan. Të nderuar bashkëtarë të Shkodrës dhe njësive administrative, sot duhet falenderoj gjithë se cilin për jush një nga një që me latë besime dhe mbërshtitin time për Shkodrën, këto dit ishë një përvoje pashlyeshme si shprej një përpjeket e përbashkët për djetësuar andrën për një Shkodrë tjetër, në një realitet e vështirë, kjo ishte një bete jo e letë për të ardhmen, ku Shkodra foli hapur duke vendosrat e që mendonë se është me mira për të, mirë njohja si d jo, dhe veçanërisht të rinjve në këto zgjedhje pjesë vendore është një këmban alarmi se kemi ndër shumë punë për një individi, të kthyer besimin çdo individi te mekanizmi politik si instrument dhe zgjidhjen e dorën e qytetarit asnjëherë nuk është vonë që shkodra të zgjohet nga hijet pengmarshet e së shkuarës dhe të shohme forcën e besimit dhe vizionin lakpames të tashmë të nesërmë që meriton faleminderit të gjithë qytetarëve mbështetësve dhe të angazhuarve të kësaj fushate strukturave partijake simpatizantëve medias por edhe ekipit tim sidomos familjes time që sakrifikuan shumë energji zemre në këtë rrugtim tonin të përbashkët uroj që shkodra të dalë gjithmonë e fituar dhe Ekordana gjithmonë të pashkëngëjur, falenders nga zemra